Apostulli i ditës. Juda, shërbëtori i Jesu Krishtit dhe vllai i Jakovit, të thirrurve që u shenjtëruan në Perëndin atë dhe të ruajtur në Jesu Krishtin. Mëshira, paqja dhe dashuria u shumoft në ju. Shumë të dashur, ndërsa isha ngulmues që t'ju shkruaja për shpëtimin e përbashkët, ndjeva nevojën t'ju shkruaj juve dhe t'ju bëj thirrje të luftoni për besimin që u qe transmetuar shenjtorëve një herë e përgjithmonë. Sepse depërtuan ndërmjet jush disa njerëz që qenë shënuar që moti për këtë dënim të pabes, që e kthejnë hirën e Perëndisë tonë në imoralitet dhe mohojnë të vetmin Zotëri Perëndi dhe Zotin tonë Jesu Krisht. Dhe dua t'ju kujtoj ndose tashmë i dini gjithë këto se Zoti, pasi e shpëtoi popullin e tij nga vendi i Egjiptit, pastaj i shkatroi ata që nuk i besuan. Ai e ruajti me pranga të përjetshme në errësirë për gjyqin e ditës së madhe, edhe ëngjët që nuk e ruajtun gjendjen e tyre të parë, por e lanë banimin e tyre. Por si Sodoma dhe Gomora dhe qytetet përreth, që u dhanë pas kurvërimit dhe u dhanë pas çoroditjes seksuale, ja vënë përpara si shembuj, duke pasur ndëshkimin e një zjarri të përjetshëm. Në të njëjtën mënyrë ndosë edhe këta ndërrues mishi përbuzin pushtetin dhe blasfemojnë kundër dinjiteteve, por kryeëngjëlli Mikael, kur në kundërshtim me djallin debatonte për trupin e Mojsiut, nuk guxoi të shqiptojë një gjykim fyes, por tha: Zoti të qortoft. Kurse këta flasin keq për gjitha gjërat që nuk i dinë dhe për gjitha gjërat që njohin në mënyrë natyrale si kafshë pa arsye, në këto gjëra prishin veten. Mirë ata se kanë marrë rrugën e Kainit dhe dhanë pas çoroditjes së Balamit përfitimin dhe mbaruan në rebelimin e Koreut. Këta e njolla ata agapit tuaj kur hanë e pinë bashkë me ju pa drojtje, duke kullotur veten e tyre. Ata në re pa ujë të shtyra ndekën ndej nga erat, dru vjeshte, pa fruta, dy fish të vdekur, të shkullur me rrënjë, val detit të egra që shkumëzojnë paullësitë e tyre, yje të këputur për cilën është ruajtur teri i errësirës përgjithmonë. Dhe për këta profetizoi dhe Enoku i shtati pas Adamit duke thënë: Ja, Zoti erdhi me mirat e tij të shenjtë për bërë gjyqin kundër gjithë atyre dhe për të bindur të gjithë të pabesën në mes tyre, për të gjithë veprat e paullësisë dhe për të gjithë fjalët fyese që mëkatarët e pabesë folën kundër tij. Këta janë murmuritës që ankohen për fatin e tyre, që ecin sipas pasioneve tyre dhe goja tyre flet fjalë krenarie dhe u bëjnë lajka njerëzve për dobi të vet. Por ju, shumë të dashur, mbani mend fjalët që u kanë thënë apostujt e Zotit tonë Jesu Krisht. Ata e thoshin që në kohën e fundit do të ketë tallës, që do të ecin sipas pasioneve tyre e paullësisë. Këta janë ata që shkaktojnë përçarjet, njerëz mishor që s'kan frymë. Por ju, shumë të dashur, duke ndërtuar veten tuaj mbi besimin tuaj shumë të shenjtë, duke lutur në frymën e shenjtë, ruhuni në dashurinë e Perëndisë, duke pritur mëshirën e Zotit tonë Jesu Krisht për jetën e përjetshme. Dhe keni dëmshuri për ndonjërin duke përdorur dallim, por shpëtojini të tjerët me druajtje, duke i rrëmbyer zjarrit dhe duke u rryer edhe rrobat e ndotura nga mishi. Dhe atij që mund t'i ruaj nga çdo rrëzim, të t'ju nxjerr para lavdisë së tij, të paqortueshëm dhe me gëzim, të vetmi Perëndi të ditur, shpëtimtarit ton, i qof lavdi, madhështi, sundim dhe pushtet, tani dhe përjet. Amin. Komenti i apostullit. Të nderuar dëgjues të Radios Ngjalla dhe miq të Ungjillit, sot lexojmë nga letra e apostull Judës, vargu 1 dhe në vargun 25. Vargu 1 thot: Juda, shërbëtori i Jesu Krishtit dhe vllai i Jakovit, të thirrurve që u shenjtëruan në Perëndin atë dhe u ruajtën në Jesu Krishtin. Përmendet apostulli Juda është një nga 70-tët, si vllai i Jakovit është një nga 4 vëllezrit ose bitë e Josifit, vëllezrit shpirtëror të Jesu Krishtit. Ai nuk e quan veten vllai i Krishtit ashtu siç na përmendet edhe në Ungjill, por duke mësuar se Jesu Krisht nuk është thjesht një njeri, por është Perëndi njeri, ai quan veten tashmë shërbëtori i Jesu Krishtit dhe ju dërgon këtë letër të thirrurve që u shenjtëruan në Perëndin atë dhe të ruajtur në Jesu Krishtin, dhe këtu bëhet fjalë për të krishterët. Vargu 2 thot: Mëshira, paqja dhe dashuria u shumoft në ju. Apostulli Juda kërkon mëshirë, paqe dhe dashuri për ata që do lexojnë letrën e tij, dhe këtu bëhet fjalë për të krishterët. Kjo përshëndetje është shumë më tepër se një përshëndetje, është një urim ose më themi edhe një lutje që apostulli Juda i bën Perëndis në emër të Jesu Krishtit, që mëshira, paqja dhe dashuria e Zotit të vinë mbi të krishterët. Mëshirë do të thotë ngushëllimi i dhëmshëm i Perëndis për besimtarët e tij,
të cilët janë të lodhur nga lufta shpirtërore dhe nga presioni i saj. Paqja do thotë siguria që vjen kur vëm besimin në Perëndin dhe në fjalën e tij, dhe dashuria është përqafimi i pamerituar që na bën Perëndia neve, njerëzit e krishterë, por dhe neve jemi të detyruar nga kjo dashuri që marrim falas të përqafojmë dhe të tjerët, në radhë parë ata të shtëpisë, jo thjesht të familjes prej gjaku, por të familjes së madhe të krishterë dhe të gjithë njerëzimin. Vargu 3 thot, shumë të dashur, ndërsa isha gulmues që t'ju shkruaj për shpëtimin e përbashkët, ndjeva nevojën t'ju shkruaj juve dhe t'ju bëj thirrje të luftoni për besimin, që u qet transmetuar shenjtorëve një herë përgjithmonë. Pra, apostulli Juda ishte duke menduar për të shkruar lexuesve të tij, të krishterëve, për shpëtimin e përbashkët, shpëtimin që ka ardhur nga Perëndia Atë me anë të Birit të tij nëpërmjet Shpirtit të Shenjtë, dhe ky shpëtim gjendet në kishën apostolike, por duket apostulli Juda ka pasur një tjetër frymëzim nga Shpirti i Shenjtë dhe ndjeva nevojën thotë t'ju shkruaj juve dhe t'ju bëj thirrje të luftoni për besimin. Të luftoni do thotë të përballoni përndjekjen për besimin në emër të Isu Krishtit. Të krishterët kanë pasur një përndjekje shumë madhe në atë kohë, por gjatë gjithë kohërave të krishterët janë përndjekur për hir të Krishtit dhe do përndjeken deri në fund. Dhe apostulli thotë atë që u që transmetuar shenjtorëve një herë e përgjithmonë. Shikojmë këtu që doktrina e shpëtimit që vjen nga besimi në Isu Krishtin është një doktrinë që është dhënë një herë e përgjithmonë. Nuk mund të ketë një doktrinë të re për shpëtimin. Prandaj ne nuk do të pranojmë as kërkënd i cili pretendon se ka dije të tjera, siç ishin atë kohë, po vazhdojnë të jetë sot të grupet gnostike ose filozofitë okulte ose fet të cilët mohojnë Isu Krishtin, sepse shpëtimi vjen vetëm duke besuar në Isu Krishtin. Dhe gjërat ja dhënë një herë përgjithmonë dhe Kisha Ortodokse nuk rinovon doktrinën, ajo është një doktrinë e dhënë një herë përgjithmonë, prandaj ne themi besojmë në një kishë të 7 sinodeve ekumenike, pra e gjithë doktrina është shtjelluar në 7 sinode ekumenike dhe këtu mbështetet kisha jonë dhe këtë doktrinë ne e transmetojmë nga brezi në brez. Vargu 4 thot, sepse depërtuan ndërmjet jush disa njerëz që qenë shënuar që moti për këtë dënim të pabes që e kthejnë hyrjen e Perëndisë sonë në immoralitet dhe mohojnë të vetmin Zotëri Perëndi dhe Zotin ton Isu Krisht. Pra, në këtë varg na tregohet se frymëzimi që pasi apostulli Juda për të shkruar për besimin, për qëndruar të fortë në besim, ishte i justifikuar sepse tek bashkësitë e krishterë kishte filluar të hynte një frymë heretike, ashtu siç thuhet sepse depërtuan ndërmjetuar disa njerëz që qenë shënuar që moti për këtë dënim, tu bëhet fjalë për heretikët dhe për dënimin e merituar që kanë ata, patjetër që dënimi i heretikëve nuk është i përcaktuar, Perëndia nuk përcakton por para një, dhe Zoti e ka lënë njeriu ndërmjet dy rrugëve, pra ose të ndjekë dhe të vërtetën dhe të bashkohet me të, ose të ndjekë gënjeshtën dhe bashkohet me të. Patjetër që ai që ndjek vërtetën bashkohet me të vërtetin, me Perëndin dhe shkon në gëzimin e Zotit, dhe ai që bashkohet me gënjeshtën shkon me djallin që është babai i gënjeshtës dhe shkon në dënim. Kështu që çfarë thotë? Të pabesët që kthejnë hyrjen e Perëndisë tonë në immoralitet. Një nga karakteristikat e heretikëve është immoraliteti. Pra, ata e shtrembërojnë fjalën e Zotit për të justifikuar kurvërinë e tyre, sepse në fillim ata kanë rënë në kurvëri shpirtërore, që do të thotë janë bashkuar me demonët, me frymë gënjeshtare të demonëve, dhe pastaj kjo kurvëri shpirtërore pasqyrohet dhe në kurvëri trupore, pra ata kanë një jetë të shturur, një jetë liberale. Dhe këtë shikojmë të këto grupet heretike që thonë nuk ka rëndësi veprat, mjafton besimi. Pra, nuk ka rëndësi çfarë jete ti bën, por vetëm po të besosh në Jezu Krishtin, je i shpëtuar. Patjetër që kjo është një doktrinë e gabuar dhe çfarë thotë? Dhe mohojnë të vetmin Zotëri Perëndi dhe Zotin ton Jezu Krisht. Këta krijojnë krishtër të rem, ata mund thonë Krishti, por Krishti i tyre nuk është një Krisht i vërtet, sepse Krishti u tha atyre që e dëgjonin, në qoftë se zbatoni porositë e mia, tregoni se më doni. Prandaj, në qoftë se ne themi Krishti, por nuk zbatojmë porositë e Krishtit, pra nuk bëjmë jetë të moralshme, atëherë ai Krishti që neve themi, këtu flasim për heretikët, nuk është Krishti i vërtet. Dhe nuk mund të ketë një Krisht pa kish, nuk mund të ketë një Krisht pa shenjtor, nuk mund të ketë një Krisht pa porosi, pra moral. Ky është një Krisht i gënjeshtër, pra është ajo fryme e antikrishtit, prandaj duhet bëjmë kujdes, sepse nuk mjafton dikush të thotë që un jam i Krishtit, të ketë dhe ungjillin në dorë
edhe neve duhet ta besojmë. Vargu 5 thot: "Dhe do t'ju kujtoj ndonë se tashmë i dini gjithë këto se Zoti pasi e shpëtoi popullin e vet nga vendi i Egjiptit, pastaj shkatërroi ata që nuk besuan." Apostull Juda, duke u referuar dhjetës vjetër dhe Eksodit, na tregon se jo të gjithë ata që dolën nga Egjipti, pra populli i Izraelit, të gjithë shkuan në tokën e premtuar. Por shumica e tyre mbeti në shkretir, pra u ndeshkuan nga Zoti, sepse nuk i besuan Zotit. Dhe në librin e Eksodit na thuhet se ata arritën deri në kufit e tokës së Kanaanit, por u trembën nga banorët e Kanaanit dhe kështu mëkatuan kundër Zotit, duke thënë pse na solli në këtë vend. Dhe atëherë Zoti u betua që të gjithë ata nga mosha 20 vjeç e lartë nuk do të hynin në tokën e premtuar, duke përjashtuar vetëm Kalebin dhe Isuin e Navis, kurse të gjithë ata vdiqën. Jo më kot apostull Juda na ka treguar këtë, sepse jo të gjithë ata që e fillojnë rrugën si të krishterë do përfundojnë si të krishterë. Këtë na e ka treguar edhe apostull Pavli në letrën e tij, në letrën drejtuar Korintasve, ku na thot: "Por Perëndia nuk përqeu shumicën prej tyre sepse eran të vdekur në shkretir." Dhe në letrën drejtuar e Hebrejve përsëri apostull Pavli na thot: "Kush janë ata që mbasi e dëgjuan e provokuan? Vallë, jo të gjithë ata që dolën nga Egjipti me anën e Mojsiut, dhe me të cilën u zëmurua për 40 vjet, mos vallë me ata që mëkatuan kofomat e cilëve ranë në përshkretir." Pra, kështu pra humbën e izraelitët të cilën nuk besuan tek Zoti. Kështu do të mbasin edhe ata të krishterë të cilët u mbasin besimin e vërtet dhe bien pre e herezive. Vargu 6 thot: "A i ruajti me prangat përjeshme në errësirë për gjyqjen e ditës së madhe dhe ëngjët që nuk e ruajtën gjendjen e tyre të parë, por e lanë banimin e tyre." Apostull Juda i referohet përsëri dhjetës vjetër, librit Zanafilës, ku aty na është treguar disi se si bijtë e Perëndis lanë në vendet qellore dhe u bashkuan me bijat e njerëzve dhe u lindën atyre gjigant. Patjetër që Zoti Perëndi u mërzit nga ky devijim i rratës njerëzore dhe nga ky bashkim ndërmjet njerëzve dhe angjëve, duke na sjellë një racë të transformuar. Dhe pastaj ai ndërhyri me përmbytjen e Noës. Ne nuk mund ta shprehim qartë dhe realisht se çfarë ka ndodhur në këtë kombinim të angjëve me njerëzit, por është diçka që ka ndodhur, pra kemi një rënje të angjëve të cilët ranë nga banesat qellore, nga vendet që kishte caktuar Zoti, nga jeta shpirtërore dhe ranë në gjendje trupore dhe në gjendje mëkatare. Pra, duhet pasur kujdes se tundimi i mishit është një tundim shumë i fortë që as dhe angjët nuk arritën do ta përballonin, pra flasim për angjët rebel, kështu që edhe ne si njerëz, duke qenë dhe mish nga natyra, duhet bëjmë kujdes dhe nuk do t'i japim zhvillim asaj doktrinës liberale, do me thënë që të jemi të shkujdesur, por gjithmonë do të jemi në atë frymën ortodokse, pavarësisht se dikush mund na thotë ju jeni njerëz të gurtë ose jeni me frymë konservatore. E rëndësishme është që ne duhet të ruajmë moralin, sepse nëse devijojmë sadopak nga doktrina, devijojmë pastaj nga morali. Dhe kështu, duke ruajtur doktrinën e pastër, ruajmë dhe moralin e pastër. Vargu 7 thotë: "Po si Sodoma dhe Gomora dhe qytetet e përreth që u dhanë pas kurvërimit dhe u dhanë pas çoroditjes seksuale janë vënë përpara si shembuj, duke pësuar ndëshkimin e një zjarri të përjetshëm." Përsëri apostull Juda i referohet librit Zanafis, ne tregon për dy qytete Sodoma dhe Gomora, në cilët banonin njerëz tepër të shturur, pra me një shturje përtej natyre në marrëdhënie perverse në homoseksualitet. Këto dy qytete ishin në luginën e Jordanit, një luginë shumë pjellore, por u shkatërua me zjarr edhe me squfur dhe sot gjenden poshtë detit të vdekur, duke lënë si një shenjë nga Perëndia se kështu do përfundojnë të gjithë ata që jepen mbas kësaj shturje perverse. Vetë Zoti Krisht tha që në kohën e fundit njerëzit do jenë si në Sodomën dhe Gomorën. Pra, kjo është e vërtetuar, jetojmë në një kohë ku këto marrëdhënie perverse, të cilët ishin ndaluar prej shekujsh për shkak të moralit krishterë, u rishfaqen përsëri në shekullin e kaluar dhe në këtë shekull, dhe sot janë bërë dhe marrëdhënie të ligjëruara, madje dhe të imponuara. Por nuk duhet të çuditemi për këtë, thjesht ne duhet besojmë se fjalët e Zotit janë të vërteta dhe jemi shumë afër fundit të kohërave.
Vargu 8 thot, në të njëjtën mënyrë ndodhen edhe këta ndërrues mishin, përbuzin pushtetet dhe blasfemojnë kundër dinjiteteve. Pra, apostulli Juda na thot se ashtu si ran ëngjët nga gjendja shpirtërore në atë trupore dhe sodomitët nga atë natyrale në atë perverse, kështu në mënyrë regresive bien dhe heretikët, sepse ata duke ndëruar erezitë e tyre, jo vetëm ndotin mendjen, por dhe mishin, pra drejtohen drejt mëkateve trupore, përbuzin pushtetet, ka një frymë rebele anarkiste dhe blasfemojnë kundër dinjiteteve, pra kundër Perëndis, kundër angjëve, kundër shenjtorëve. Vargu 9 thot, por kryeangjëlli Mikael, ku në kundërshtim me djallin debatonte për trupin e Mojsiut, nuk guxoi të shqiptoj në gjykim fyes, por tha, Zoti të qortof. Tashmë apostulli Juda na përmend një ngjarje përsëri nga Dhjata e Vjetër dhe kjo gjendet tek apokrifët, por duhet të themi se dhe apokrifët, pavarësisht se nuk janë libra kanonik, kanë disa të vërteta dhe duhet një frymëzim hyjnor për të marrë atë që është e vërtetë, ashtu siç e kishte apostulli Juda, dhe na përmend një rast ku mbasi vdiq Mojsiu dhe ishte i vetëm trupi i tij në mal, vajti djalli për të marrë trupin e Mojsiut, që të hynte në trupin e Mojsiut dhe të shfaqej tek populli i Izraelit për të dhënë një ligj tjetër dhe kështu t'i devionte ata nga rruga. Por kryeangjëlli Mikael, i cili është i pari i ushtrisë të Zotit, pavarësisht se kishte fuqi mbi djallin, ai është caktuar për ta lidhur djallin, për ta hedhur në humnera, ai se nuk e shau djallin, por tha Zotit të qortoft. Dhe vargu 10 thot, kurse këta flasin keq për gjërat që nuk i din dhe për gjithë gjërat që njohin në mënyrë natyrale si kafshë pa arsye, në këto gjëra prishin veten. Heretikët duke qenë me një frymë sektare, me një frymë rebele, me një mendje të prishur, flasin për gjëra shpirtërore në kuptimin natyral. Për shembull, ata flasin në mënyrë blasfemike për tërshenjtën, gjithmonë vigjeshë zonja Shëmari, që veç shkrimi i shenjtë e tregon atë si gjithmonë të vigjer, por ata duke mos i kuptuar frymën e shkrimit, ata bien në një herezi dhe blasfemi, duke thënë se tërshenjta kishte edhe fëmijë të tjerë. Kjo është diçka komplet e gabuar, as pak e bazuar në shkrimin e shenjtë, por një keq interpretimi i shkrimit të shenjtë dhe vjen se këta heretik i shikojnë gjërat në mënyrë natyrale, në mënyrë shtazore, pra si të pamend. Dhe kështu ata prishin veten e tyre, pra ata dënojnë veten e tyre. Vargu 11 thot, mirë ata se kanë marrë rrugën e Kainit dhe u dhanë pas çorodites Balamit përfitim dhe mbaruan në rebelimin e Koreut. Apostulli Juda vazhdon të flasë për heretikët, skizmatikët dhe i krahason ata me personazhe negativ të Dhjatës së Vjetër, me tipa të së keqes, Kaini, Balami, Koreu. Kanë marrë rrugën e Kainit. Kaini ishte ai që vrau nga xhelozia dhe të smira vllajën e vet Abel, sepse Perëndia pranoi sakrificën e Abelit 100, kurse nuk pranoi sakrificën e Kainit disa prodhime bujqësore. Ata që kanë marrë rrugën e Kainit janë ata që kërkojnë shkojnë te Perëndia nëpërmjet veprave të ligjit dhe jo nëpërmjet flisë pajtuese të qingjit Perëndis që shtyrën mëkatet e botës për atë Isu Krishtit. Dhe këta e urrejnë hirin e Perëndis, i cili jepet falas nga Krishti. Dhe këtë e ka trajtuar edhe apostull Joani në letrën e tij kur thot, kushdo që urren vëllain e vet është vrasës, dhe ju dini se asnjë vrasës nuk ka jetë të përjetshme të qëndrueshme në vete. Pra, ata që bëjnë veprat e ligjit janë kundër të krishterëve. Po ashtu vazhdon thotë dhe u dhan pas çorodites Balamit. Balami ishte një profet nga paganët, i cili e keq përdorte këtë dhuratë nga Perëndia kundër vet popullit Perëndis, pra kundër Izraelit. 5 herë ai u thirr nga Balaku që të mallkonte Izraelin dhe Balami ishte i gatshëm ta bënte, pavarësisht se Perëndia kërkonte ta ndalonte. Ai Balami tha profeci pro Izraelit, por këtë nuk e bëri nga dëshira, por e bëri imponuar nga Perëndia. Balami përfaqëson ata të cilët e keq përdorin dhuntit që i dha Perëndia, aq më tepër për ata që kanë një post drejtues në kish që duan ta përdorin këtë për përfitim, ose më tepër janë ata mësuesit e rrem, heretik, skizmatik, të cilët shfaqen si besimtar dhe këtë e bëjnë jo thjesht se i shërbejnë Zotit, por ata duan që nëpërmjet shërbesës së tyre të kenë interes afitimi. Për shembull, e shikojmë te grupi heretik i Jehovajve, e cila është një organizat që ka brenda shumë njerëz mashtrues të mashtruar, dhe kjo organizat
shfrytëzon jetët e këtyre njerëzve, pasurinë e këtyre, prandaj dhe quhet edhe skllavëria e kohëve moderne. Por vazhdojmë edhe flasim dhe mbaruan në rebelimin e Koreut. Pra, personazhi i tretë është Koreu, i cili bashkë me Dathanin dhe Abiramin u rebeluan kundër udhëheqjes së Mojsiut, madje ata kërkonin të kryenin përgjegjësitë e priftërive, dhe duke vepruar kështu ata përbuznin Zotin. Por mosnështrimi i tyre u bën në dëmin e tyre, sepse toka u hap dhe ata vajtën për së gjalli në ferr. Vargu 12 thot: "Këta e njolla në agapin tuaj, Kur'an e pim bashkë me ju pa drojtje, duke kullotur veten e tyre. Ata janë rrepa ujë të shtyra ndaj këtej nga erat, dru vjeshte, pa fruta, dy fish të vdekur të shkullur me rënj." Pra, apostulli Juda thot, ata janë njolla në agapet tuaj. Duhet dinë se të krishterët kur shkonin për të kryer liturgjinë hyjnore, ata mblidheshin në drekat ose darkat e përbashkëta. Por këta heretik, këta skizmatik shfrytëzonin këto dreka dhe darka të përbashkëta jo për interesin e komunitetit, por për interesin e tyre. Dhe vetë qëndrimi i tyre, vetë veprimi i tyre ishin njolla turpi në këto darka dashurie midis të krishterëve. Apostulli Juda vazhdon dhe na tregon karakteristikat e tyre heretikëve, skizmatikëve, duke marrë figura nga natyra. Ai thot re pa ujë, pra ashtu si retë të cilët presin të sjedhin shi mbi tokën e thatë, kështu njerëzit duan mësim nga ata që pretendojnë se janë mësues. Por këta mësues heretik nuk kanë çfarë t'ju thonë, prandaj janë të padobishëm. Vazhdon apostulli dhe thot: "Dru vjeshte, pa fruta, dy fish të vdekur të shkullur me rënj." Pra, ata janë në dru vjeshte, do me thënë që s'kanë më fruta, dhe mbas vjeshtër vjen dhe dimri dhe nuk ka më shpresë për fruta. Pra, nuk do të shpresosh fare të këta njerëz që mund të thonë diçka të mirë, të vlefshme. Madje thot janë të shkullur me rënj. Dhe në vargun 13 thot: "Val deti të egra që shkumëzojnë paullësitë e tyre, yje të këputur për cilën është ruajtur teri i errësirës përgjithmonë." Përsëri apostulli Juda vazhdon me figura nga natyra për na treguar karakterin e këtyre heretikëve, skizmatikëve. Thot val deti të egra, këta ngjajnë atyre valve të zhumshme, të cilat mendohet se do ta përmbytin bregun, por sapo bien në shkëmb, ato kthehen mbrapa të turshme duke lënë shkumën. Kështu edhe këta pretendojnë se kanë të vërtetën. Ata ngrihen kundër kishës, por sa përballen me të vërtetën e kishës, ata të riqen të turpëruar dhe lënë nga pas shkumën e paullësive dhe të mëkateve dhe të gënjeshtrave të tyre. Po ashtu vazhdon apostulli dhe thotë: "Janë yje të këputur për cilën ruajtur teri i errësirës përgjithmonë." Këto janë yje të cilët janë shkëputur nga lëvizja orbitale, pra nuk kanë më vlerë dhe nuk mund të merren për drejtim, ashtu siç merren yjet të cilët qëndrojnë në pozicionin e tyre. Pra, këta njerëz nuk mund të merren për drejtim shpirtëror dhe të ruajtur për terin e errësirës përgjithmonë. Do me thënë, ashtu si këto trupa qiellor të cilët kanë humbur orientimin dhe i ngjajnë më tepër një shkëlqimi të shkurtër dhe pastaj zhduken në errësirë si ato kometat e vogla, kështu ngjajnë edhe këta njerëz. Pra ka një shkëlqim të çastit, por pastaj zhduken në errësirën e përjetshme, do me thënë në humbjen e përjetshme. Vargu 14 thot: "Dhe për këta profetizoi dhe Enoku i shtati pas Adamit, duke thënë: Ja Zoti erdhi me mirat e tij të shenjtë." Apostulli Juda tashmë na përdor si shembull Enokun, i drejti dhe atës vjetër, i cili ishte i shtati pas Adamit, jetoi 365 vite mbi tokë dhe Perëndia e rrëmbeu në qiell, sepse bota në atë kohë ishte e mbushur me dhunë dhe pabesi dhe paullësi. Enoku simbolizon besimtarët, të cilët në numër do jenë të pakët përballë shumicës së mëkatarëve, të pabesëve dhe të paullëve. Por asnjëherë nuk duhet të trishtohemi se ashtu si Perëndia dha zgjidhje për jetën e Enokut, kështu do japi dhe zgjidhje për besimtarët. Dhe Enoku tha: Ja Zoti erdhi me mirat e tij të shenjtë. Kjo është një profeci e Enokut e cila nuk gjendet në dhjetën e vjetër, por gjendet në librat apokrif. Ashtu si Perëndia me anë të Shpirtit të Shenjtë frymëzoi Enokun, po ashtu edhe apostull Judën, i cili përsëriti këtë profeci të Enokut. Dhe në vargun 15 thuhet: "Për të bërë gjyq kundër gjithëve dhe për të bindur të gjithë pabesët në mes tyre, për të gjitha veprat e paullësisë dhe për të gjitha fjalët fyese që mëkatarët e pabes folën kundër tij." Pra,
Enoku profetizoi shumë shekuj para ardhes së Krishtit, por profetizoi atë që do ndodhte në fundin e kohërave, kur Zoti Jezu Krisht do vi me lavdinë e Atit bashkë me angjëjt e shenjtruar për të bërë gjykim me të gjallë e me të vdekur. Dhe ky do jetë gjykimi përfundimtar dhe ky gjykim do jetë për mëkatarët, dhe Perëndia do t'i bindë ata për gjithë pabesit në mes tyre. Perëndia do vendosi përpara mëkatarëve të gjithë veprat e tyre me mendime, fjalë, veprim që askush mos të justifikohet. Dhe thotë për të gjithë fjalët fyese që mëkatarët e pabes folën kundër tij. Zoti Jezu Krisht ka thënë që njeriu do japi llogari për çdo fjalë të thënë nga goja, aq më tepër për të gjitha fjalët fyese, blasfemuese kundër Perëndis, kundër Trinisë së Shenjtë, kundër hyjlinjës, kundër shenjtorëve, të cilët heretikët i thonë pa gjë të keq. Asnjë fjalë nuk u mbet, e gjitha qëndron dhe në ditën e gjyqit ato do paraqiten përpara Perëndis dhe njeriu do gjykohet sipas fjalëve që ka thënë. Prandaj duhet bërë kujdes me fjalën, ashtu siç thonë dhe Etrit e Shenjtë në fjalët e tepërta, patjetër që ka gabim. Vargu 16 thotë: këta janë murmuritës që ankohen për fatin e tyre, që ecin sipas pasioneve tyre dhe goja e tyre flet fjalë krenarie dhe bëjnë lajka njerëzve për dobi të vet. Apostulli Juda na tregon se këta heretik, skizmatik dhe të pabes janë murmuritës, pra gjithmonë ankohen për gjendjen ku ndodhen, kërkojnë ta gjejnë fajin tek të tjerët, madje edhe tek Perëndia, duke akuzuar atë si të padrejtë, që nuk bën drejtësi në botë, që u lejon luftën, fatkeqësitë dhe nuk ndërhyn për të rregulluar marrëdhënien shoqërore në botë. Dhe përveç saj, ata thotë ecin sipas pasioneve të tyre. Ata janë liberal në jetën e tyre, pra ata i nështrojnë pasioneve të mishit dhe bën një jetë mëkatare. Kjo është arsyeja pse ata kanë një jetë me privime, sepse ndeshkohen për mëkatet e tyre, por siç tha më sipër, ata nuk e gjejnë arsyen tek mëkatet e tyre, por bëjnë fajtor të tjerët, madje edhe vetë Perëndin. Dhe goja e tyre flet fjalë krenarie dhe u bëjnë lajka njerëzve për dobi të vet. Shikoni se çfarë kontradiktesh ka në karakterin e tyre. Ata pavarësisht se janë në këtë gjendje kaq të ulët, shtatësore, ata janë krenar, janë fodull. Përveç saj, ata janë edhe lajkatar. Ata ju bëjnë lajka njerëzve për dobi të vet, njerëzve të cilët kanë pushtet për të siguruar një rrogë më të mirë ose për të siguruar edhe pëlqimin e të tjerëve. Vargu 17 thotë: por ju shumë të dashur mbani mend fjalët që ju kanë parathënë apostujt e Zotit tonë Jezu Krisht. Tashmë apostoll Juda nuk merret më me këta heretik, skizmatik, pabes, por i drejton lexuesit e letrës së tij tek apostujt dhe tek doktrina e apostujve, që ishin apostujt e Zotit Jezu Krisht. Apostujt kishin parathënë se mbas tyre patjetër do vinin profet të rem. Për shembull, në Veprat e Apostujve na thuhet: në fakt unë di se pas largimit tim, thot apostoll Pavli, do të hynë midis jush uqër grabitqar që nuk do të kursin tufën. Edhe vetë midis jush do dalin njerëz që do të flasin gjëra të çoroditura që të tërheqin pas vetes dishepujt. Jo vetëm apostoll Pavli, por edhe apostoll Petro në letrën e tij na flet për këta profetë rem ose heretik dhe skizmatik. Ja çfarë thot konkretisht: po ka pasur dhe profetë rem midis popullit, pra popullit hebre, po ashtu do të ketë midis jush mësues të rem, të cilët do të fusin fshehura dhe herezi shkatërruese, duke mohuar Zotrin që i bleu ata do të tërheqin mbi vete një shkatrim të shpejtë. Përsëri për këtë ka folur dhe apostull Johani në letrën e tij të parë, ai na thot: fëmi, është ora e fundit dhe sikurse dëgjuat antikrishti duhet vi dhe tani janë shfaqur shumë antikrishtë, pra nga dim se është ora e fundit. Mes nesh dolën, por nuk ishin nga tana, sepse po të ishin nga tana do të kishin qëndruar me ne, por kjo ndodhi që të dalë se nuk janë të gjithë nga tanët. Prandaj apostujt e Krishtit i kishin lajmëruar besimtarët që të bëjnë kujdes nga profetët e rem ose heretikët. Vargu 18 thot: ata e thoshin që në kohën e fundit do të ketë tallës që do të ecin sipas pasioneve të tyre të pallësisë. Pra apostulli Juda
i rikujton krishterët për mësimet e apostujve që siç i cituam më sipër tregonin se do shfaqeshin heretik, skizmatik, që do jenë tallës, pra do jenë tallës të mësimit të apostujve, të gjërave të shenjta. Por do të skritoj fjala atyre sepse ata ndryshe nga apostujt që kishin një jetë të shenjtë, të moralshme, do të esin sipas pasioneve të tyre të paullësisë. Nga mund ta dallojmë një heretik nga një njeri që thot vërtetën? Shiko jetën e tij. Dhe patjetër jeta e një heretiku është një jetë e shturur. Vargu 19 thot, këta janë ata që shkaktojnë poçare njerëz mishorë që s'kan frym. Apostulli Juda na thot se këta heretik skizmatik jo vetëm janë tallës dhe të pamoralshëm, por ata me herezitë e tyre dhe me jetën e tyre të shturur tërheqin mbas vetes njerëz të paformuar dhe kështu krijojnë ato grupet sektare. Dhe le të kujtojmë këtu të gjitha ato grupe që janë ndarë nga kisha dhe trupi i Krishtit. Ta janë njerëz mishorë që s'kan frym. Pra, arsyeja që krijojnë këto sekte ose grupe është sepse janë njerëz mishorë, pra nuk u liqen nga shpirti i shenjtë, i cili qëndron në kishë dhe ruan unitetin e kishës. Vargu 20 thot, por ju shumë të dashur, duke ndërtuar veten tuaj mbi besimin tuaj shumë të shenjtë, duke u lutur në frymën e shenjtë. Apostulli Juda i drejtohet krishterëve shumë të dashur, ata ishin dashur për Zotin, dashur për apostujt, duke ndërtuar veten tuaj mbi besimin tuaj shumë të shenjtë. Të krishterët ishin thirrur ta ndërtonin jetën e tyre, jo mbi doktrina, filozofi, praktika pagane, por mbi besimin tuaj shumë të shenjtë, pra besimin në Isu Krishtin, i cili është shumë i shenjtë, i ndar pra nga doktrina, filozofi dhe praktika pagane. Duke u lutur në frymën e shenjtë, pra nuk mjafton vetëm besimi dhe doktrina, por duhet edhe hiri i Shpirtit të Shenjtë, i cili vjen nëpërmjet lutjes në Shpirtin e Shenjtë. I krishterët duhet ta fillojë ditën me leximin e Shkrimit të Shenjtë, por dhe me lutjen në Shpirtin e Shenjtë, dhe kjo është shumë e rëndësishme sepse me anë të leximit të Shkrimit të Shenjtë ne shtojmë njohuri për Krishtin, mësojmë doktrinën e krishterë, por me anë të lutjes ne marrim energji nga Shpirti i Shenjtë që besimin ta vëmë në praktikë. Vargu 21 thot, runi në dashurinë e Perëndisë, duke pritur mëshirën e Zotit tonë Isu Krisht për jetën e përjetshme. Pra, apostull Juda thot, runi dashurinë e Perëndisë. Si është e mundur kjo? Duke zbatuar porositë e Perëndisë. Këtë na i thot vetë Zoti Jezu Krisht, i cili i thot dëgjuesve, nëse ju zbatoni porositë e mia, tregoni se më doni. Atëre unë dhe Ati do vim të bëjmë të ndënjur tek ju. Dhe vazhdon apostulli thot, duke pritur mëshirën e Zotit tonë Jezu Krisht për jetën e përjetshme. Këtu e ka fjalën për ardhjen e dytë të Zotit Jezu Krisht, ku Zoti Jezu Krisht do vi të mëshirojë të përdollej radh parë popullin e tij, pra popullin e krishterë. Dhe kjo shpresë i ngushëllon krishterët, ashtu si edhe apostull Pavli e trajton në letrën drejtuar Thesalonikasve. Ngushëlloni pra njëri tjetrin me këto fjalë. Ose edhe në qoftë se lexojmë edhe tek letra apostullit Johanit na thuhet. Dhe kushdo që ka këtë shpresë në të, le të pastrojë veten siç është i pastër ai. Dhe vargu 22 thotë, dhe keni dëmshuri duke përdorur dallim. Këtu apostulli Juda këshillon të krishterët që ata duhet bëjnë dallim. Nuk mund t'i trajtojnë të gjithë heretikët dhe skizmatikët njësoj, sepse brenda tyre mund të ketë mashtrues të mashtruar, ndryshe nga ata që mëkatojnë me ndërgjegje, siç thotë dhe apostulli Johani në letrën e tij të dytë. Nëse dikush vjen tek ju dhe nuk sjell këtë doktrinë, mos e pranoni në shtëpi dhe mos e përshëndesni, sepse ai që përshëndet bëhet pjesëtar në veprat e tij të liga. Por jo të gjithë janë këtë. Pra, ndryshe janë krerët e heretikëve dhe skizmatikëve, ndryshe janë ata që janë midis këtyre grupeve me naivitetin e tyre, me paditurinë e tyre. Për të tillë apostulli Juda thotë, dhe kini dëmshuri, shpëtojnë të tjerët me druajtje, duke rrëmbyer zjarre, duke u rryer edhe rrobat e ndotura nga mishi. Pra, të shpëtoni të tjerët me druajtje, i krishterët duhet të ketë frikë kur kërkon të bëjë këtë vepër shpëtimi tek një heretik, tek një skizmatik, sepse ai nuk është duke përballur njëri, por tek një heretik dhe një skizmatik është demoni i cili ka mashtruar dhe i ka ndarë këta njerëz nga kisha. Prandaj duhet jetë i armatosur me besim dhe me njohuri dhe me hirin e Perëndisë. Dhe nëse nuk e ndjen veten të fortë, nuk duhet ta bëj këtë. Prandaj këshillohen besimtarët që më mirë mos kenë kontakte me heretikët, sepse besimtari ngjan asaj dele që është thirrur të qëndrojë brenda vathës në përkundesjen e bariut. Kurse episkopi, prifti kanë hirin apostolik, kanë detyrat baritore që jo vetëm të kujdesen për delet, por dhe ujqit i bëjnë dele, ashtu si dhe Zoti Krishti tha apostujve shkoni dhe
po ju dërgoj si midis uqërve, dhe ata ose ato t'i ktheni në dele. Vazhdon thot duke arrëmbyer zjarrit, u bëhet fjalë për zjarrin, për ferrin e përjetshëm, i cili është bërë për djallën e demonit që u largua nga Perëndia dhe nuk qëndruan në të vërtetën, kështu dhe ata të cilët vdesin si heretik dhe skizmatik, ata ndahen nga Zoti dhe përfundojnë bashkë me djallën e demonit, duke u rryer edhe rrobat e ndotura nga mishi. Ktu tregohet se ne duhet të urrejmë doktrinën e heretikëve, por edhe mëkatet e tyre. Vargu 24-25 thot, dhe ati që mund t'ju ruaj nga çdo rrëzim dhe t'ju nxjerrë para lavdisë së tij, të paqortueshëm dhe me gëzim, të vetmi Perëndit të ditur, shpëtimtarit toni, qoftë lavdi, madhështi, sundim dhe pushteti tani dhe përjetë. Amin. Apostulli Juda e mbyll letrën e tij me një urim, ai thotë të vetmi Perëndit të ditur, shpëtimtarit ton, duke thënë se të krishterët nuk e marrin diturinë e kësaj bote nga njerëzit, nga filozofitë e tyre, aq më tepër nga heretikët dhe skizmatikët që janë të ndarë nga Krishti dhe kisha e tij, por e marrin nga vetë Zoti Jezu Krisht, i cili është urtësia dhe dituria e Perëndisë. Ai mësimet e Perëndisë ja u besoi nxënësve të tij dhe nxënësit apostujt ja besuan kishës apostolike, prandaj vetëm në kishën katolike, apostolike, ortodokse gjendet e vërteta e Perëndisë dhe hiri i Shpirtit Shenjtë, dhe vetëm aty i jepet lavdi, madhështim dhe sundim dhe pushtet Perëndis triadi, tani e për erë e një jetë jetëve. Amin. Dëgjuat komentin e letrës apostull Judës.